Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Vitamina D mund të ndihmojë njerëzit me sëmundje të zemrës, sugjeron një studim i ri. Sipas BBC-s, pas testimit tek 163 pacient me probleme në zemër, u zbulua se kjo vitamin, e cila krijohet kur lëkura ekspozohet ndaj diellit, përmirëson aftësinë e zemrës për të pompuar gjak në trup. Skuadra e Spitalit Universitar të Licit në Angli, që e prezantoi studimin në një takim të Kolegjit të Kardiologëve në SBA, tha se rezultatet janë befasuese. Fondacioni Britanik për Zemrën bëri thirrje që të bëhen të tjera testime për të vlerësuar më pas mundësinë e pilulave me vitamin. Vitamina D është vitale për kocka dhe dhëm të shëndetshëm, si dhe sjell përfitime të shëndetshme në trup. Por ka shumë njerëz në fakt që kanë mungesë të saj. Mosha mesatare e personave të marrë në studim ishin 70 vjeç dhe shumë prej tyre kishin nivele të ulta të kësaj vitamine edhe në verë. Ata kalojnë pak kohë jashtë, por aftësia e lëkurës për të prodhuar vitamin D vjen duke ulur me kalimin e kohës dhe ne nuk e kuptojmë pse, tha kardiologu Klaus White. Këta persona morën nga një tablet me vitamin D çdo ditë për një vit. Aftësia e zemrës për të pompuar gjak u rrit me 26% deri në 34%. Dr. White tha se rezultati ishte befasues. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.